Këto rrug në veri, si pas deputetit të listës serbe Slavko Simic, po konsideruan si alternative. Madja i kërkoj lirimin e tyre pasi që qytetarët si pas ti po hasin në vështirësi. Mirë po, ministri i punëve të brendshme Gjelas Feqla, rrugët që deputeti po i konsideron si alternative, tha se janë ilegale dhe se secila prej tyre do të mbyllet. Në atë zonë nuk ka rrugë alternative, ka rrugë ilegale, të cilat shteti i Kosovës ka vendosur me mbyllë. Por këto nuk ishin mendimet e vetme të ndryshme mes Feqlës e Simicit. Ministri diskutoi ardhjen në Kosovë të nën kryetarit të listës serbe Milan Radojçić. Do t'ju lutja që t'i bëni apel të vend kryetarit juaj që vije e të përgjigjet para organeve drejtësisë për akuzat me cilat është ballafaquar e të cilave ju ka ikë. Kurse deputeti Simic tha se Radojçiçi nuk do t'i dorëzohet organeve të drejtësisë në vend, pasi që, siç tha ai, është një proces i montuar. Gjatë raportimit në Komision Sveçla përmendi sulmet e një pasnjëshme ndaj policisë së Kosovës. Mirë po, si pasi kjo nuk po ndalon policinë të shtrinë aktivitetin, duke thënë që gjatë vitit 2021 janë shkatruar 50 grupe kriminale në Kosovë. Ai pranoi se ka mungesë të uniformave të policëve si pasojë e bllokimit të OSHP-s. Policia.